Shikues të ABC News, mirëmbrëma dhe mirë se vini në ora e fundit. Do t'jeni me mua Sali Doçen për gjatë minutave në vijim për të parë zhvillimet kryesore të deritanishme. Do të ndalemi në fillim tek ngjarja kryesore e ditës. Fshehurazi dhe pa koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s, qeveria e Kosovës ka përdorur policin për të mbyllur zyrat serbe në komunat e Veriut. Në reagimin më tash për deri më sot, Shtetet e Bashkuara e kanë quajtur aksionin veprim direkt për të cënuar të drejtat e minoriteteve dhe stabilitetin edhe në rajon, duke i cilësuar përpjekjet e vazhdueshme të qeverisë Kurti për të vepruar jashtë kornizës së dialogut të negociuar nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian me Serbinë. Qeveria Albin Kurtit vjen të ndërmarrë veprimet të njanshme duke sfiduar komunitetin ndërkombëtar. Autoritetet e Kosovës njoftuan këtë premte se kanë mbyllur 5 struktura paralele të Serbisë në Mitrovicën e Veriut, në Zveçan, në Zubin Potok dhe Leposavic, komuna këto në Kosovë që kanë shumicë të popullsisë serbe. Me njëherë pas këti veprimit të qeverisë Albin Kurtit kanë reaguar të alarmuara Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ambasada Amerikane në Kosovë kritikoi qeverinë Albin Kurtit se po përdor si instrument policinë e vendit dhe po ndërmerr hapa të pakoordinuara me aleatët ndërkombëtar. Shtetet e Bashkuara dhe partnerët tanë ndërkombëtar kanë kërkuar vazhdimisht nga qeveria e Kosovës që të ketë prioritet koordinimin me bashkësinë ndërkombëtare dhe të mos ndërmarrë veprime të njëanshme për çështjet në agjendën e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Dështimi i qeverisë së Kosovës për t'u përgjigjur këtyre kërkesave reflekton një përgjegjësim real dhe në rritje të partneritetit tonë. Siç e kemi theksuar më parë, veprimet e pakoordinuara të qeverisë së Kosovës i vënë në rrezik më të madh qytetarët e Kosovës dhe ushtarët e KFOR-it. Përshkallëzojnë në mënyrë të panevojshme tensionet rajonale dhe minojnë reputacionin e Kosovës si një partner i besueshëm ndërkombëtar. Ndërsa qeveria e Shteteve të Bashkuara është krenare që kanë mbështetur themelimin dhe profesionalizmin e policisë së Kosovës gjatë shumë viteve si pjesë angazhimit tonë për të promovuar sigurinë dhe stabilitetin, përdorimi i policisë vazhdimisht si instrument i qeverisë duke kryer veprime të pakoordinuara nuk është në përputhje me premtimet e bëra nga qeveria Kurti se do të vazhdojë konsultimin dhe koordinimin me komunitetin ndërkombëtar. Në deklaratën e ambasadës amerikane thuhet se do të ketë ndryshime në bashkëpunimin e Shteteve të Bashkuara me Ministrinë e Punëve të Brendshme në Kosovë, një provë e qartë kjo nga Washingtoni se tani më Albin Kurti me veprimet e njanshme ka izoluar në mënyrë diplomatike Prishtinën zyrtare edhe nga fuqia ndërkombëtare që e krijoi atë si shtet. Kryeministri Rama tha përgjatë një samiti për sigurinë në Prag se lufta e nisur nga Putin në Ukrainë i tregoi Bashkimit Evropian rëndësinë e anëtarësimit të Ballkanit perëndimor në Union. Rama tha se Rusia nuk ka pasur ndikim në Shqipëri, por nuk është kështu për vende të tjera si Serbia. Kryeministri shqiptar theksoi se në këto vende mund të qëndrojnë larg ndikimit të Moskës, vetëm duke u anëtarësuar në Bashkimin Evropian dhe gjithashtu edhe në NATO. Stabiliteti në Ballkanin Perëndimor dhe integrimi në Bashkimin Evropian ishte një nga çështjet që kryeministri Edi Rama diskutoi në një prej paneleve të forumit GlobSec që po zhvillohet në Prag. Kritik ndaj Bashkimit Evropian për sa i përket procesit të zgjerimit, Rama tha se do të duhej lufta e Rusisë në Ukrainë, që Bashkimi Evropian të kuptonte rëndësinë e rajonit. First of all, I should praise Vladimir Putin. Pikë së pari dua të përgëzoj Vladimir Putinin sepse falti Bashkimi Evropian e kuptoi se sa e rëndësishme ishte që ta mbante shumë më pranë Ballkanin Perëndimor dhe sa e rëndësishëm është Ballkani Perëndimor për Bashkimin Evropian. Kështu që është diçka fatkeqe që ne duaj Vladimiri për ta bërë të qartë këtë gjë në mënyrën më të vështirë e më kriminale, por kjo është e dobishme. Kryeministri Rama ka përjashtuar çdo lloj influence të Moskës në Shqipëri. Pyetje së moderatorit Steve Clemons nëse Putin bën përpjekje për të minuar demokracinë shqiptare, Rama ju përgjigj se tek ne nuk gjen spiun dhe se shqiptarët janë besnik të Perëndimit. Consider that since 1990 to today there was never a visit in Moscow. Merrni parasysh këtë që nga vitet 90 deri më sot s'ka pasur një vizitë në Moskë të nivelit të lartë dhe asnjë vizitë nga Moska dhe askënd s'e ka marrë malli për këtë. Ne nuk duam asnjë gjë të keqe për Rusinë. Rusia është një vend i madh dhe është një kulturë fantastike. Por sa i përket Rusisë nuk jemi të interesuar, nuk ka oreks aty. Rusia nuk mund të gjejë shumë as spion apo njerëz të cilët janë të gatshëm të shërbejnë Rusisë për pak para. Kështu që Rusia, përzierja e saj në politikën tonë, kemi pasur disa gjëra, por asgjë të madhe. Por kreu i qeverisë shqiptare shprehu shqetësimin për influencën ruse në vende të tjera të rajonit dhe duke ju referuar Serbisë, tha se Bashkimi Evropian duhet ta mbajë në anën e saj.
where Russia is very present and is very, very influential. Aty ku Rusia është e pranishme dhe është shumë influente dhe që mund të jetë vërtet një problem, është në pjesë të tjera të Ballkanit dhe kjo është arsyeja pse kemi nevojë që Serbia dhe Kosova të dalin nga konflikti. Ndaj na duhet ta mbajmë Serbinë në anën tonë sa më shumë të jetë mundur dhe kjo është arsyeja, siç e përmendët dhe ju në një nga pyetjet tuaja, që është e rëndësishme që sa më shumë ta lidhim integrimin evropian me integrimin në NATO dhe sa më shumë NATO të jetë pranishme në sa më shumë vende në Ballkanin Perëndimor, do të ishte shumë më mirë. Rama tha se Ballkani Perëndimor është sot në një pozitë shumë më të mirë se sa më parë dhe se Shqipëria ka pasur një rol të rëndësishëm në këtë drejtim, duke promovuar paqen dhe dialogun. Ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë Piero Vengu u prit me ceremoni ushtarake nga homologu i tij në Kosovë Ejup Maqedonci në një vizitë zyrtare në këtë vend. Diskutimet do fokusuan tek siguria në rajon, fuqizimi i ushtrisë së Kosovës, si dhe bashkëpunimi i mëtejshëm mes dy vendeve. Ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë Piero Vengu vizitën e tij të parë zyrtare në këtë detyrë e zhvilloi në Kosovë, për të folur, siç tha, për ato ura që lidhin dy vendet dhe të tjerat që duan shtuar në rrugtimin e përbashkët. Ministri i Mbrojtjes i Shqipërisë u prit nga homologu i tij në Kosovë, Ejup Maqedonci, me ceremoni ushtarake. Pas takimit, dy ministra dolën në një konferencë të përbashkët, ku ministri i Mbrojtjes i Kosovës tregoi se për çfarë kishin diskutuar. Vlerësuam gjatë diskutimeve tona që ka mundësi në zgjerimin e këtij bashkëpunimi në industrinë ushtarake, që është një element i ri që po paraqitet si nevojë dhe që po zhvillohet edhe në Republikën e Shqipërisë, duat t'ua bëj të qartë të gjithë atyre aktorëve dhe forcave që kanë në dyshje se ne me Republikën e Shqipërisë, me ushtrinë shqiptare, kemi qenë dhe bashkëpunojmë në vazhdimësi për të përballur me çdo sfidë, me çdo rrezik edhe kërcënim. Ministri Vengu pyet nëse do të shtojnë trupat në Kosovë dhe tha se kjo ka ndodhur në kuadër të aleancës dhe komandimit të përbashkët. Fori në fund fundit është një instrument për siguri kolektive, është një instrument me cilin duhet ndërvepruar në çdo rrethant. Padyshim Shqipëria në KFOR ka një kontribut të posaçëm. Kemi shtuar, ç'është e vërteta, trupat nga rritja e gatishmërisë fundit në kuadër të aleancës. Është një komandim i përbashkët dhe në kuadër të komandimit përbashkët ka një rishikim periodik që i bëhet situatës së sigurisë dhe në varësi të leximit përbashkët që do bëjë aleanca, padyshim që edhe Shqipëria do t'i bashkangjitet në qoftë se është nevoja. Ministri Vengu siguroi se Shqipëria do të jetë një avokate e fortë e Kosovës sa i takon ndarësimit të saj në organizmat ndërkombëtar. Ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë takoi dhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Vengu publikoi foto në rrjetet sociale ku shkruan se kanë biseduar për forcimin e bashkëpunimit në rrafshin e mbrojtjes, stabilitetin rajonal dhe ndërveprimin e domosdoshëm me aleatët për një konsolidim të subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Një 36-vjeçar u ekzekutua në një atentat në një lokal të qytetit. Në çantën e viktimës policia gjeti një pistolet me fyshe gati përqitje. Para 10 vitesh ai ishte arrestuar në Belgjikë si pjesë e një bande grabicish, po ashtu ai ishte përfshirë edhe në një plagosje në Rumani. Këto janë dy pistat ku po hetohet vrasja e tij. Autori i atentatit ishte i maskuar dhe u largua me një makinë që po e priste pranë vendit të ngjarjes. Një 36-vjeçar u vra me armë zjarri mesditën e të premtes në Shkodër. Viktim beti Elis Roshkodoli, i cili vite më parë ka mbajtur mbiemrin Haxhia. 36-vjeçari ishte ulur bashkë me një shokun e tij në pjesën e jashtme të një lokali, në lagjën Ahmet Haxhia, kur një person i maskuar, ende i pa identifikuar nga policia, është afruar dhe ka qelluar disa herë me armë zjarri. Në vend ngjarje, burimet thanë se u gjetën të paktën 15 gëzhoja plumbash. Atentati duket jetë i mirë menduar pasi vrasës u largua më njëherë nga vendi i krimit me një automjet që priste jashtë lokalit. Në ndjekje të tij, janë angazhuar efektiv të policisë së Shkodrës si dhe grupet e forcës kombëtare të sigurisë. Mendohet se 36-vjeçari banues në Shkodër i druhej një atentati pasi në çantën e tij policia gjeti një armë zjarri, pistolet me fishek në fole, gati përqitje. Afro 10 vite më parë Elis Roshkodoli është arrestuar në Belgjikë si pjesë e një grupi kriminal që merej me vjedhje grabitje me dhunë, ndërko një vit më parë, rezulton se ka plagosur me thik një person në Rumani. Pavarësisht këtyre ngjarjeve, 36-vjeçari
nuk rezulton person me precedent penal në Shkodër, ndërsa pista kryesore ku janë përqendruar hetimet është ajo e prishjes së pazareve mes grupeve kriminale. Flodian Plaku, autori dyshuar i vrasjes së Gentian Bejtjes në Larushk, është zbuluar përmes ADN-s nga gjurmët e lëna në makinën me të cilën lëvizën atentatorët pas krimit. ABC News ka siguruar edhe foton e Plakut, i cili është shpallur në kërkim ndërkombëtar dhe dyshohet se po fshihet në Dubai. Një gjurmë e Flodian Plakut ishte gjetur në dorezën automjetit tip Golf 7-a, me të cilën u larguan autorët e dyshuar të vrasjes së Gentian Bejtjes në Larush në mars të këtij viti. Ishte pikërisht kjo gjurmë verifikuar përmes ADN-s se i përkiste Plakut, ajo që ndihmoi hetuesit për identifikimin e tij si autor i vrasjes. Pasi zbuluan gjurmët e 41-vjeçarit Flodian Plaku nga Vlora, i njohur edhe me nofkën Pole Qorri, policia u drejtua tek një agjenci udhëtimi në qytetin e Lezhës. Në këtë agjenci u zbulua se për Flodian Plakun ishte prerë një bilet udhëtimi drejt një vendi të Bashkimit Evropian. Bileta sipas hetimeve ishte porositur nga Rohan Brahimi, i cili u ekzekutua në Athinë mbrëmjen e 9 maj 2024, rreth 2 muaj pas vrasjes së Gentian Bejtjes në Larushk. Rohan Brahimi, i njohur edhe me emrin Sidorel Prendi, rezulton se ka lidhje familjare me Ilir Beqarajn, i cili u arrestua bashkë me Dison Haxhiun pas gjetjes së automjetit tip Golf 7-a që lëvizi në zonë vetëm pak minuta pasi ishte ekzekutuar Gentian Bejtja pas ditën e 15 marsit. Rohan Brahimi dyshohet se ka qenë edhe personi që financoi grupin e vrasësve, pjesë të cilëve ishte i Ilir Beqaraj e Flodian Plaku, për të ekzekutuar Gentian Bejtjen. Kjo vrasje dyshohet se është kryer me porositë të grupeve të tjera kriminale që operojnë në zonën e Niklës dhe që Gentian Bejtja kishte konflikte të hapura si pasojë përplasjeve me Servis Martinaj te Durim Bamit. Sipas hetuesve, Gentian Bejtja në një periudhë kohe u bë mik me Ervis Martinajn, ndërkohë nga ana tjetër Durim Bami kishte dyshime se Gentian Bejtja jepte informacion te grupi Ervis Martinajt për lëvizjet e tij. Tashmë hetuesit po punojnë për të zbuluar persona të tjerë që kanë marrë pjesë në ekzekutimin e Bejtjes. Gjykata penale e Tiranës vendosi arrest me burg për Andriu Bode, i arrestuar 2 ditë më parë në Memalia si dyshuar i autor i vrasjes së Edmund Papës në Tiranë. Ekzekutimi është pjesë e një sage vrasjesh që nisën me atentatin me eksploziv në makinë ndaj Aleksandër Sadikajt në qershor të vitit 2022. Andriu Bode, i njohur edhe me emrin Andrea Bode, që akuzohet si personi që ekzekutoi Edmund Papën 2 vite më parë, do të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve. Në seancën e së premtes, gjykata e Tiranës pranoi kërkesën e prokurorisë që akuzon Bodën për vrasje me paramendim të kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. Bode përmes avokatit mbrojtës pretendoi se nuk ka lidhje me vrasjen e Edmund Papës dhe është i gatshëm të vendosë në dispozicion edhe dëshmitar që provojnë se nuk ka qenë në vendin e ngjarjes, ku mbeti i vrar biznesmeni. Po kështu ai u shpreh se qëndroi për 2 vite i fshehur për shkak se nuk ka besim tek drejtuesit e policisë. 45-vjeçari u arrestua në Memalia teksa u gjeti i fshehur në banesën e Julian Kalemit. Ky i fundit u vënë në pranga bashkë me Adriati Kalemin, i njohur edhe si Andrea Kalemi, të cilit ju gjetë në banesë një arsenal armësh. Të dy u lanë në burg nga gjykata e Gjirokastrës, Julian Kalemi për akuzën e përkrajes autorit të krimit, ndërsa Andrea Kalemi për armbajtje pa leje. Vrasja Edmund Papës ndodhi më 16 dhjetor të vitit 2022 në zonën e Selitës në kryeqytet, ku përveç Bodes, në pranga për të ngjarje është vënë dhe Albano Velo. Për hetuesit, konfliktet e kanë zanafillin për prishjen e pazareve të drogës, që lidhen me konfliktet mes grupit e Edmund Papës dhe Fisit Kalemi, të cilat nisën me vrasjen e Aleksandër Sadikajt në qershor të vitit 2022, pasi makina me të cilin lëviste u shpërthye me telekomand. Ngjarja më e rëndë që dyshohet se është në vazhdim e këtyre përplasjeve, ndodhi më 20 korrik në Memalijaj, ku mbeti i vrarë shyqyri Kalemi, babai Andrea Kalemit, si dhe dy personat të tjerë që nuk ishin lidhje me shenjestrën. Një 71-vjeçar nga një fshat i Maliqit u arrestua si dyshuar për ngacmim seksual të një vajze të mitur. Burri tentoi të abuzonte me 9-vjeçare në një kënd lërash pranë shkollës së fshatit, por vajza u shpëtua nga një bashkëfshatar që pa skemën e abuzimit. 71-vjeçari jetonte i vetëm pasi gruaja dhe dy fëmijët jetojnë jashtë vendit. Në këtë kënd lojrash në një fshat të Maliqit, një mitur u tentua të përdhunohej nga një 71-vjeçar. Ngjarja ndodhi pas mesditës së të enjtes, teksa vajza ishte duke luajtur me bashkëmoshatarët e saj në këndin pranë shkollës.
Burime thanë se emitura është marrë dhe zhveshur nga i moshuari, por fatmirësisht, aty u gjend një banore fshatit e cila e ndaloi 71 vjeçarin të kryente aktin e tmerrshëm. E gjithë tentativa e të moshuarit për të përdhunuar nënvjeçaren është filmuar nga një vajzë që u bë dëshmitare ngjarjes nga balkoni i shtëpisë së saj. Për ndodhin u njoftuan edhe prindërit e të miturës, të cilët e denoncuan në polici bashkëfshatarin e tyre. 71 vjeçari, i cili jetonte i vetëm, u vë menjëherë në pranga. Burime nga hetimi thanë se i moshuari e kishte ngacmuar edhe më herët të miturën, ndërsa kjo e fundit ndodhet në gjendje jo të mirë psikologjike për shkak të traumës së pasuar. Për të zbardhur ngjarjen, hetuesit e kanë marrë në pyetje nënvjeçaren në pranë të prindërve dhe psikologëve, ndërsa janë sekuestruar edhe pamjet e filmuara nga dëshmitarja. Ndërsa javën e ardhshme nis sesioni i ri parlamentar pas gati 3 javësh që po flitet për mbetjet e transportuara nga Durrësi në Tajland e Kin, grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka kërkuar interpelancë urgjente me kryeministrin Edi Rama. Në kërkesën për interpelancë, kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi përmbledhi 3 pika rreth kësaj çështje, sipas tij, për të bërë transparencë ku për herë të parë opozita kërkon edhe hetimin e kompanisë Kurum. Së pari, sipas Partisë Demokratike, ka dyshime se kompania Kurum ka shkelur ligjin për mënyrën e përpunimit të mbetjeve të rrezikshme që prodhon. Dyshime për shkelje ka edhe për kompaninë që bën të transportin e mbetjeve të rrezikshme. Sipas demokratëve, autoritetet përgjegjëse të vendit nuk kanë vepruar në kohë kundrejt kompanive private si të prodhuesit të dyshuar, ashtu edhe të Sokolaj që transportonte lëndën toksike. Përmes interpelancës, opozita thotë se duhet të bëhet transparencë. Nick Abbott do tjetë ambasadori i ri britanik në Shqipëri pas përfundimit të mandatit të ambasadorit Alistair King-Smith. Ai ka marrë zyrtarisht detyrën dhe ka zhvilluar një takim me presidentin Begaj. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar vijojnë të thellohen, ndërsa me vizitën e Lordit David Cameron në Tiranë, Anglia ka bërë publik një plan konkret investimi për sektorin e policisë në Shqipëri në kuadër të luftës ndaj krimit dhe korrupsionit, si dhe të financimit në infrastrukturë. Nick Abbott ka nisur të punojë në zyrë për punët e jashtme që në vitin 1985. Ai ka qenë shefi i departamentit të strategjisë në Drejtorinë e Lindjes së Mesme dhe Afrikës së Veriut. Gjatë karrierës së tij është marrë me një sër çështjesh, ndërsa fokusin vitin e fundit e ka pasur në vendet që kanë kaluar një konflikt dhe përdorim strategjik të programeve financuese. Misionet diplomatike si dhe këshilltar ka qenë në disa departamente, njësi konflikti e stabilizimi nga Bagdad, Algjeri, Kairo, Doha dhe Riad. Rrugët do të marrin pjesën më të madhe të shtesës në buxhetin e rishikuar të këtij viti, sipas ndryshimeve të publikuara në fletoren zyrtare për infrastrukturën rrugore. Janë shtuar 5.3 miliard lekë që kryesisht do të shkojnë për projekte drejt përfundimit. Në total në buxhetin e këtij viti janë rishpërndar 27.2 miliard lekë në disa sektorë. Projektet rrugore do të kenë përparësi në rishikimin e buxhetit. Në aktin e dytë normativ për këtë vit parashikohet arkëtohen 27.3 miliard lek më tepër, ose 272 milion euro. Rishikimi i buxhetit është zbardhur në fletoren zyrtare dhe erdhi pas një performancë të mirë në mbledhjen e të ardhurave deri më tani. Këto fonde janë rishpërndarë me anë të një akti normativ në disa prej sektorëve që konsiderohen me prioritet. Në këtë mënyrë, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka marrë fondin më të konsiderueshëm, i cili do të përdoret për më shumë investime në rrugë dhe ujësjellës kanalizime. Totali fondeve për këtë institucion pas ndryshimeve të fundit arrin në rreth 64.4 miliard lek nga 57.1 miliard të programuara me aktin normativ të shkurtit të këtij viti, duke pësuar kështu një rritje me 7.3 miliard. Ky fond është përcaktuar që të shpenzohet në vlerën 5.3 miliard lek nga ky fond janë parashikuar që të shpenzohen për transportin rrugor, duke mbuluar investimet që po bëhen në këtë sektor, dhe 2 miliard lek për furnizimin me ujë dhe kanalizimet. Po ashtu, në aktin normativ është përcaktuar një shtesë fondi prej 600 milion lekësh për marrjen e masave kundër përmbytjeve dhe 500 milion për mbështetjen e skemës së grantave për fermerët. Ndërsa fondi prej 1.4 miliard lekësh i akorduar për Ministrinë e Brendshme, është parashikuar që të përdoret për kompensimin ushqimor të punojësve të policisë dhe orët shtesë gjatë sezonit turistik.
Durrësi dhe Lezhët do të presin turist deri në fund të stinës së vjeshtës. Hotelet janë të rezervuara deri në fund të muajit tetor me turist kryesisht nga Gjermania, Çekia e Polonia. Menaxherët të strukturave hoteliere thonë se prenotimet janë më të shumta se vitin e shkuar. Plazhet janë të mbushura me pushues këtë fund gushti. Por të tilla pritet të jenë edhe përgjatë vjeshtës. Në Shëngjin, hotelet janë të rezervuara deri në fund të muajit tetor. Menaxherët të këtyre strukturave tregojnë se prenotimet janë më të larta se vitin e shkuar. Ky sezon ka qenë shumë i mirë. Që shoh kur i gusht si vjet, më mirë se vjet. Presim që edhe në shtator të kemi më shumë punë se vjet, se kemi rezervime 30% më shumë. Ka pas pushues nga gjitha Kosovës, Maqedonisë, Gjermanisë, Suedisë, Çek, Polak, të ndryshëm. Si vjet kemi pas më shumë të huaj se vitet e kaluara. Një nga arsyet, duket se janë çmimet që në Shëngjin janë ulur për ata që kanë zgjedhur të pushojnë gjatë vjeshtës. Ne kemi patur një ullit përse përket shmime, përse përket shtatorit, është me jemi ullur mbi 20% të gjitha paketat tona, half board, full board që kemi, dhe jemi duke pritur një numër të tjerë zakonshëm përse përket rezervime, dhe kemi një interesim të tjerë zakonshëm për shtatorin, dhe deri tani, po le të themi për javën e parë të shtatorit. Të rezervuara për muajt në vijim, janë edhe hotelet e Durrësit. Në muajt e torë, po themi, është muaj preferuar për turistët që vinë, po themi, nga Gjermania, Austria, të cilët dhe vendet nordike, të cilët e kanë si periudhën e preferuar për pushimet e moshave të reta. Pra Durrësi, po themi, edhe këtë vit do vazhdoj të ketë sezonin deri në muajt e torë. Edhe këtë vit, Shqipëria nga veriu në jug ishte zgjedhja e biliona të huajve, si pas të dënave zyrtare deri në korrik në vendin tonë, kanë hyrë 6.3 milion shtetas të huaj, 95% e tyre nga Europa. Mirë, jemi rikthyer në ora e fundit për të parë tani më të gjithë pasqyrën në shtypet elektronik dhe ati të shkruar mbi zhvillimet më të fundit dhe se çfarë qëndron në faqet e para të gazetave dhe websajteve në vendin tonë. Do të ndalojmë tek abc.news.al. Çështja kur humb grupi parlamentar i Partisë Demokratike kërkon interpelancë me Ramën, ndërsa një tjetër lajm i publikuar nga ABC News ka qenë Rama reputacion më të mirë në SBA, moderatori Steve Clemens, si mund të mësojmë për të vjuar më pas edhe me Ballkanin në NATO, deklaratat e bëra nga Rama në forumin e sigurisë pikërisht në Prag. Do të vendosemi tek Java News për të parë detajet 36 vjeçarit që u qëllua në Shkodër, ju gjetë pistolet në çantë, ko më parë plagosi në Rumani pronarin e një lokali. Tronditët Shkodra vrasin me armë zjarri në një lokal, ja kush është viktima, kanë qenë këto disa prej titujve të parë në Java News, pikërisht në këtë website të lajmeve. Rama takohet në Prag me Ursula von der Leyen dhe gjithashtu deklaratat e kryeministrit Rama për gjatë këti forumi për dhjuar më pas me gazetën tema Ilir Meta trem tëftuarit një jalë mban frymën gjatë në det. Është kjo, apo kjo artikull i parë nga kjo media zbute e tigrave opozitar që dëshbën namin një vit më parë duke referuar Oert Bulukbashit dhe gjithashtu edhe Gazmend Bardhit si pas kësaj fotoje nga gazeta tema për të zhvendosur të një mëtek shqiptarja.com. Mbetet toksike, zëvendës kryeministra e bëri përgjegjëse, koncesionari e rrezon, ka qenë ky lajmi i parë i cili është vënë pikërisht në faqin e Shqiptares dhe për të pasur më pas edhe zhvillimet më të fundit në veri të Kosovës, autoritetet e Kosovës mbyllin 5 komuna paralele serbe, Shtetet e Bashkuara veprimi pa koordinuar me ne rrezikon për shkallëzimin e një konflikti rajonal. Për dëgjuar më pas me lexo.al, do tjetë funksionale javën e ardhshme Meloni, qëndra e pritjes e emigrantve në Lezhë, një model inovativ ka qenë kjo edhe një deklaratë bërë nga kryeministria italiane sa i përket qëndrës pritjes e emigrantve cilat janë ngritur në Lezhë dhe në portin e Shëngjinit për të vjuar më pas me noa.al për të parë edhe faqin e parë e cila qëndron Rama Darkon me Vučić në Prag, presidenti serb, ka publikuar fotot në rrjetet sociale. Pas 500 vjetësh, Zvicra braktis neutralitetin e saj, ushtarak zbulohet raporti, ka qenë një zbulim ky i bërë nga Agjencia e Lajmeve Politico, një agjenci kjo ndërkombëtare e zhvillimeve nga e gjithë bota për të vjuar me websajtin e fundit i cili është edhe Kosova Press, i cili në faqen e parë ka
reagimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës pas aksioneve të policisë së Kosovës në veri të Kosovës, pra për të mbyllur 5 qendra paralele të cilat kështu janë konsideruar nga Prishtina zyrtare. Washingtoni në fakt bëri një deklaratë të qartë dhe gjithashtu kritikën më të ashpër ndaj qeverisë Albin Kurti deri më tani, duke akuzuar atë se po përdor policinë e vendit si një instrument. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë të orës së fundit. Unë ju rikujtoj se për të gjitha zhvillimet më të fundit mund të informoheni në abcnews.al, si dhe të na dëgjoni në radio ABC 105 FM. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Natën e mirë.